Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier, tha se draftatuti i asociacionit që diplomatët euroamerikanë kanë propozuar kryeministit Albin Kurti duhet ta respektojë plotësisht kushtetutën e Kosovës, raporton Gazeta Express. Hovenier tha në një konferencë për media se qëndrimi i SBA-s që asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe se kushtetuta duhet të ndryshojë për të bërë vend kësaj bashkësie komune. Nuk duhet të kërkohet ndryshime kushtetuese. Duhet të jene përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese. Nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive. Nuk duhet të ketë nivel shtesë të pushtetit, tha Hovenier, duke shtuar se SBA beson se drafti propozuar i plotëson të gjitha këto kritere. Ambasadori tha se asociacioni do të ketë kompetenca ekzekutive dhe citoi edhe Kurtin, i cili tha në kuvendin e Kosovës se një nga pikat e propozimit të saj në çdo rast do t'i dërgohet për vlerësim gjykatës kushtetuese të Kosovës. Shqipërisi është dorëzuar këtë tente raporti Komisionit Europian për vitin 2023, ambasadori i Bashkimit Europian në vendin ton Luigi Soreca dha edhe shpjegimin për katës për disa fusha ku Shqipëria ka çeluar dhe duhet që të marrë masa për të bërë progres. Pika e parë nis me disa probleme të konstatuara në zgjedhjet e 14 majit dhe polarizimin e lartë politik në parlament që po shfaqte mosfunksionalitet. Raporti ngre disa shqetësime në lidhje me zgjedhjet vendore të 14 majit, në lidhje me keqpërdorimin e burimeve shtetërore, pretendime për presion tek punonjësit e sektorit publik dhe votuesve dhe pretendime për blerje votash. Sa i përket parlamentit, raporti tregon se polarizimi i lartë politik ka filluar të ndikojë seriozisht në veprimtarinë e parlamentit. Në të njëjtën kohë, parlamenti ka miratuar me shumicë amendamente legjislative për të fuqizuar rolin e tij në procesin e integrimit. Soreca u ndal tek funksioni gjyqësorit ku tha se nevojiten më shumë përpjekje për të rritur efikasitetin e drejtësisë, teksa më pas tha se lufta kundër korrupsionit nuk ka qenë mjaftueshme. Korrupsioni është një fushë që sjell shqetësime serioze. SPA ka arritur hetime serioze në çështjet e nivelit të lartë duke përfshirë lëshimin e disa mandat arresteve dhe disa dënime të rëndësishme. Të vazhdohet me luftën e kulturës së pandëshkueshmërisë. Autoritetet e drejtësisë do kenë Bashkimin Evropian në krah të tyre. Ndjeka e parave duhet të jetë objektivi kryesor. Megjithatë, ambasadori i Bashkimit Evropian Soreca tha se deri në fund të vitit synohet të hapen rrugat kryesore për negociatat e ndarësimit në Bashkimin Evropian. Shqipëria është angazhuar aktivisht dhe ka treguar një rang të lartë në procesin analitik. Dua të përgëzoj të gjithë skuadrën për përfaqësimin shumë të mirë të Shqipërisë në negociata për BE-n. Objektivi ynë është që të hapim grupin thelbësor nga fundi i këtij viti. Kemi hyrë në pikën kulmore të procesit të negociatave. Shqipëria do të ketë mundësinë të tregojë një angazhim të qartë për përparimin e reformave. Pas përjashtimit të disa deputetëve demokratik dhe ndëhyrjes së gardës brenda kuvendit vetëm një javë më parë, opozita me qendrim të hekur zgjodhi ta bojkotojë sërish seancën plenare të kësaj të enteje, me garrige të kthyera përmbys dhe ndjesje të tymueseve. Deputetët e opozitës të mos lejohen të përdoren për interesa personal të një personi. Kështu zgjodhi ta komentoi ministri i Brendshëm Tauland Ballash faqen orkestruar nga opozita, duke shtuar se këto pamje përkeqëson marrëdhënien e politikës me popullin. Që ndodhë sot tu nuk ka dëj fare as me parlamentarizmin, as me kërkesat e opozitës, sepse me qenë se kërkoni komisione hetimore parlamentare, përse nuk ndihni 28 firma dhe ta çoni ankesën tuaj në gjykatë kushtetuese? Tentat ligjor për të shkuar në gjykatë kushtetuese. Apo keni harruar që gjykata kushtetuese ua ka rrëzuar kërkesat? Shkoni, çoni. Ndërsa majoranca rrëzoi me forcën e kartonit projekt ligjet e propozuara nga deputetja e Partisë Demokratike Jorita Tabaku, kjo e fundit theksoi se nisma u rrëzua thjesht me faktin se u propozua nga opozita. Thënë kjo, unë besoj që fokusi sot duhet jetë përveç diskutimeve në parlament dhe përveç refuzimit edhe të propozimeve të opozitës në parlament, duhet jetë edhe një reflektim për atë që Progres Raporti publikoi. Në të gjitha fushat kryesore, Shqipëria nuk ka asnjë përmirësim. Ka një vit që qeveria shqiptare nuk ka marrë asnjë reformë. Reforma e fundit e miratuar në parlament, ajo drejtësie 2016-s, që ka nevojë të rifreskohet dhe të bëhen ndryshime, qeveria refuzon që ta miratojë.